Gjukata e Lezhës ka dënuar me nga një vit burg tre vëllezër të përfshirë në tjetërsimin e pronave në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin, dosje për të cilën akuzohet edhe ish kryebashkiaku Fran Frokaj. Vasil Froku, Martin Froku dhe Ndue Froku u gjetën fajtor për veprën penale falsifikimi dokumenteve. Çështja për vëllezërit u nda në gjykatë për shkak se ata nuk ishin në Shqipëri dhe nuk u ndaluan si pjesa tjetër e të akuzuarve. Vasil Froku, Martin Froku dhe Ndue Froku ishin pjesë e skemës së tjetërsimit të pronave në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin, në rolin e përfituesit të tokës. Ata u hetuan si pjesë të njëjtës çështje për të cilën është dënuar dhe ish kryebashkiaku i Lezhës Fran Frokaj. Frokaj dhe të tjerët po ashtu u dënuan në gjykatën e shkallës së parë, por vendimi për këtë rast nuk ka marrë ende formë të prerë, pasi çështja është në shqyrtim nga gjykata e apelit në Shkodër. Gjykata e shkallës së parë në Lezhë në muajin shtator të vitit 2020 shpalli fajtor dhe dënoi me 4 vite burg për shpërdorim detyre Frokajn, ndërsa bashkë me të u dënuan edhe 16 persona të tjerë. Por vendimi u kthye pas nga gjykata e apelit në Shkodër për proces të parregullt. Hetimet për tjetërsimin e pronave në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin ka nisur në vitin 2017, kur në prokurori u denoncua tjetërsimi i 234.528 m2 tokë shtetërore ranishte.